Para disa ditësh duke ndjekur edicion lajmesh në ekran, shikoj një eksponent të policisë që tha, kemi bllokuar 1200 motora. Kjo tha ka bërë që të ulen aksidentet 30%. Dhe ne si Portokalli i lutemi të gjithë atyre që kanë automjete, bicikleta, motocikleta, mos dilni në rrugë, se kemi marrë përsipër që t'i përjashtojmë aksidentet 100%. Ë? Se kështu është, po, ne themi po të ketë mjete, të ulesh aksidentet. Dhe këtë do ta fajsojmë më së miri, sepse kemi dërguar për specializim policin e Portokallisë. Nuk e di se për çfarë specializimi, unë e ftoj atë të vinë në skenë të marrim vesh çfarë bëhet. Oh, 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 oh. He. Ku vete kështu ti mo? Ku vete kështu ti mo? Oh. Ç'a ke? Ku vete kështu ti mo? Ku vete kështu? Ç'a ke, burri ti? Po ku vete kështu ti mo? Ti kvishu. Ik mor vishu. Ik zotri, ik, s'ke faj, s'ke pa në plazh me sy. He, ç'a ka të naj? He, ç'a ka të naj? Ç'lidhje ka kjo me si s'kam parë plazh mo vëlla? Si? Ç'ne, ç'lidhje ka kjo me plazhin? Erdhi vera me agrën. Duhen çu kalamojt plazh, me çaj lekësh i çojmë plazh kalamojt. Kom fillu punë dytë. Po të marrë vesh, po ik mo një palë të mbathura banje të paktën, ç'i ke këto benevrek? Po s'e kom vendos unë, e ka vendos pronari. Po ç'punë ka pronari mo për Zot? Hajde. Është plazh nudo, ri rob lakuriq fare, pa, jo, jo, fare, fare. Plazh nudo? Po. Edhe ti nudo? Po të thatë goja, të thatë goja. Të! Zje zët! Burri martum! Po vetëm the është plazh nudo, a the plazh nudo? Veç mas orës 12 rrim lakuriq, se bëhet vapë, shtrojtë atë. Ça thua? Po mirë, më fal, kur i lakuriq edhe ti, ku i mban prangat edhe shkopin? Hë? Sekret profesional. Ashtu, ë? Po mirë. Po çfarë quhet kjo puna që po bën ti tani? Çfarë quhet? Quhet roje bregdetare. Roje bregdetare? Ru robt mos myten, a kupton? Në det. Po. Edhe ku vete, ku je ti? Ke liqeni, ke pishinat. Ku të ketë punë, ke Zogu i Zi. Je roje bregdet. Po, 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 po. Ku të ketë punë në bërë? Ashtu, ë? Po, po. Bravo, fantastik. Po mirë, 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 para. A, ja, gjynah me u qajt tigona. Ka. Për të hëngër po, lek po. Po e po! Ça do më? Ça do më? Mirë, ë? E, kot të pyes më vjen që të vi dhe unë ndonjëherë. Ka vend për parkim? Po, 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 ka parkim, i ka gjitha kushtet. Vijnë robt, parkojnë brekët, sytjenat, gjonat aty. Fap në plazh pastaj, për qejf. Ashtu, ë? A, po, ore, më fal, një minutë, një minutë, një minutë. Se harrova fare. Që? A më ti je nga këta që futesh edhe i ndihmon ata, Po, ë? po. Po ti s'di not fare. Po ça pastaj se s'di not? Po si i shpëton? Si Si i shpëtoj? Po. I them, oj goce, mos e kalo bregun e parë, se përndryshe nuk të shoh më me sy. Ja, nuk shkon. Ja, ja. Që? Si mund t'i thuash ti për shembull një femre të bukur, pas 20 metrave nuk të shoh me sy? Është, është, ja nuk shkon. Po se jam miop, po burri dheu, nuk shoh më shumë se 20 metra larg. Ah, kështu e ke. Po, po ke pas ndonjë rast të tillë për shembull që ke shpëtuar ndonjë nga mbytja? Po, po, pardje, ishte një çift Kishte që në 9 mëngjesi tu zgërdhi. Kush që është e kështu? Ajo goca. Po ai çuni? Thash, thash me vete tigon ka për t'i dalë e qajtme. Ashtu del gjithmonë. Po qeshe shumë. Kur nga ora 12 Një unë që kështu qesh. Po pra, kur nga ora 12 një t'u fut në ujë këta të dy, Po? as 5 sekonda filloi kjo goca. Oh, zot! Oh, zot! Mos thash! Po kërkon e ndihmë. Dashka me myt ky çuni. Po. Hup! Si, u hodhe menjëherë? Jo, jo, prita sa u ngroh kompresori që fryva kumardare. Edhe? Shkoj atje për shumë dallgë tigon, s'kisha pa njëherë aq dallgë, u futa me zor, nuk shifja, nuk merrja vesh gjo. I tu zhyt poshtë pastaj në ujë, po prap turbullt, ujë turbullt. Turbullt. U afrova, u afrova, pash mirë, dola dhe i thash, Mos keni frikë, qetësohuni, është vetëm një peshk që po luan me këmbët tuaja. Po që t'i lije rahat, pse s'e kape peshkun ti? Ha? Ku kapet peshku bë? Ku kapet peshku? Po si, të paftyrë fare burrë. As me thonë faleminderit, ça thua trap. Edhe ikën. Ta ty, po janë idiota komplet. Pa njerëz pa kulturë. Janë ça të them. Po mirë, ke pasur një rast tjetër për shembull kur ke, ke shpëtuar domethënë Po. në një tjetër nga mbytja. Ishte njëra tigon i E mirë. Ç'të të them? E as të besoj. Ç'të të them? E nuk të besoj. S'më jo. beson? Jo. Jo. S'më beson? Nuk të besoj. Jo. Nuk të besoj prap. Prap s'beson? Jo. Jo. Alamet goce ti S'të besova. Po. Lakuriq shumë pikë njësi lakuriq. Ajo, Po kalon nudo. aty. Nudo po. Kalon aty afër meje kështu. Mirëmëngjes heroi im. Të thoshte ty heroi im, ë? Kurse unë i thoja, Po pse? Mirëmëngjes ngjala ime. Ti. Po pse si rrije ti kështu? Si rri kur të tjerët la. Kështu rrija normal. Sa kalonte ajo? Po. Rrije ti, ë? Sa kalonte ajo? Kur më shkeli synin kjo mugon, tak i tu fut në ujë, oh, ndim, ndim! Vrap Kolë se u bone me dashnore! Opa! Me vrap aty, E kape? u zgjova në spital pastaj. Pse? Ajo shpëtoi, u myta unë. Po pse? Po nga nxitimi harrova kumardarin. Vajte kështu. Vaj, po, Gon, vetëm fushë me lule kom pa. Ça thua? Lule të bukura o zot. E paske prekur parajsën dhe pak, ë? Preka e pas, sa e bukur është parajsa. E di si i thonë ndryshe kur shkon parajsë? Si? Veten sëmës. O? Edhe lulet aromatike kështu gjëna ç'të Çfarë them. thua, mor? Flora dhe fauna s'kishte të mbaruar. Ç'të të peshq, kishte peshq. Jo, peshq kishte. Kishte. Jo. A? Kur u zgjova në spital, kur më vjen prapë kjo kjo goca me tufë të madhe me lule dhe më tha, tashti do ta mësoj unë notin, tha, Dhe së bashku do lujmë atë peshkun ke deti. Aaaa! Po, domethënë, ai peshk që ishte aty apo peshk tjetër? Tashi unë mendoj një peshk tjetër që... E, pa mirë, prandaj, po them edhe unë. Bravo, Ika, shkëlqyer. Ika. Ha? Hajde se ikim bashkë, ikim bashkë. Publicitet.